Mirë mëgjes teleshikus të televizionit Belsh TV. Po ndiqni emisionin Mirë mëgjes Dumre, unë jam Ismail Çala, e do ju njohë ju me artikujt kryesor të gazetave të shtypit shqiptar. Me artikujt e faqes par të gazetave, për t'ju njohë ju sa do pak me informacionet politike, ekonomike dhe sociale që ndodhi në vendin tonë. Sot pra nga kjo dit e martë e datës 4 maj 2021, kur dielli ka lindur në orën 5:34 minuta dhe do të perëndoj në orën 19:40 minuta. Dita do jetë gjatë 14:06 minuta, ndërsa nata 9:54 minuta. Duke juruar dëgjim dhe shikim të këndshëm, fillojmë një herë me shfletimin dhe leximin e faqes parë e artikujve kryesor të gazetave që kanë mbërritur në studion tonë. Gazeta e parë është ajo Panorama, kryeartikulli i saj, Loja me afatet, pse po nxiton Partia Socialiste me shkarkimin e presidentit. Anastasi, ja si voton kushtetusja. Çfarë thuhet pra në dokumentin e PS-s me akuza ndaj Metës, pra paskenat me votat që duhen nga opozita. Konstitucionalistja Anastasia, e njohur zonja Aurela Anastasi, e kontaktuar nga Gazeta Panorama, tha dje se procedura për shkarkimin e presidentit Republikës duhet kaloj domosdoshmërisht në dy faza. Faza e parë zhvillohet nga kuvendi i cili në bazë dënenit 90.2 e kushtetutës vendos miratimin ose jo të propozimit për shkarkimin e presidentit të Republikës. Përmes këtij vendimi, kuvendi vën në lëvizje gjykatën kushtetuese. E pyetur se sa vota i duhen gjykatës kushtetuese për ta kaluar në seancë plenare kërkesën e kuvendit për shkarkimin e presidentit të Republikës, zonja Anastasi tha se kërkohet shumica anëtarëve të saj. Faza dytë është gjykimi nga gjykata kushtetuese. Kjo e fundit e shqyrton çështjen paraprakisht dhe për kalimin e saj në seancën plenare vendos me shumicën e anëtarëve të saj, pra 5 vota. Nëse gjatë shqyrtimit në seancën plenare, ajo arrin në përfundimin se presidenti i Republikës ka shkelur rënd kushtetutën, deklaron shkarkimin e tij nga detyra. Ky vendim hyn në fuqi nga dita e shpalljes së vendimit të gjykatës kushtetuese. U shpreh zonja Anastasi. Si pasaj, nga vendimi i kuvendit deri në vendimin e gjykatës kushtetuese, statusi i presidentit nuk ndryshon. Nga dita e shpalljes së vendimit të gjykatës kushtetuese, vendi i presidentit shkarkuar mbetet vakant dhe kompetencat e tij ushtrohen nga kryetari i kuvendit deri në zgjedhjen e presidentit të ri. Pra lidhur me këtë ngjarje, me këtë që pritet ndodhet, ja si shprehet pra specialista e kushtetuesës. Në faqen 2 dhe 5 gjeni këtë kryeartikull. Si përfitohet skema më shumë para për 14.000 pensionistë? Nga shtesat e pagave të rritja e pensioneve, kush janë 14 pensionistët përfitues nga vendimi i qeverisë për koeficientët? Skema si mund të shtohet masa mujore dhe llogaritja sipas profesione, në faqen 13. Nga pandemia, Bashkimi Evropian kërkon të hap kufit, sa rrezikojnë të vaksinuarit me doza ruse dhe kineze, në faqen 10 edhe 11. Kërkimet nga zogu i zi te pazari i ri ku fshihet miliarderi turk, në faqen 16. Raporti për 2020-ën, Arben Sheu, edhe në vit pandemie, kontrolli i lartë i shtetit zbulon mbi 700 milion euro abuzime, në faqen 14. Në foton kryesore, Basha me krerët e degëve të Partisë Demokratike, takimi me krerët e degëve pas bisedimeve me ambasadorën e Odhir, porosia për të zgjeruar dosjen me denoncime video nga qytetarët. Zbardhet mbledhja me dyert të mbyllura në PD, Basha, kemi prova që faktojnë manipulimin e zgjedhjeve. Në faqen 6 edhe 7 të gazetës Panorama. Kritika, visazhiti, poeti, disident dhe vargje të rënditëse për të ringjallur të birin, shkruajtur nga Sebastiano Grasso në faqen 21. Nga rubrika opinionet gazetës Panorama, sot Blendi Kajsiu vjen me opinionin një analizë politike e zgjedhjeve të 2021-shit, në faqen 18. Anastas Angjeli sjell opinionin pandemia drejt mbylljes, ekonomia drejt hapjes, në faqen 19. Dhe Ndue Dedaj, opinionin e ti për sot
e titullon kohë procesionarje, në faqen 18 dhe 19. Këto ishin dhe artikujt kryesor të faqes parë të gazetës Panorama dhe ne kalojmë të gazeta Mapo. Kërë artikulli se gazete për sot, denoncimet. Basha nuk do i njohim zgjedhjet e 25 prillit. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka thirrur dje në selinë e Partisë Demokratike kryetarët dhe sekretarët e degëve, të cilët i ka udhëzuar të vazhdojnë të mbledhin fakte për manipulimin e zgjedhjeve të 25 prillit. Basha mësohet të këtë thënë se opozita nuk mund të njohë një proces si ai i 25 prillit. Më herët, kreu i Partisë Demokratike priti në një takim dhe kryesuesin e misionit të OSBE-s Odhir, Ursula Gacek, të cilën e ka informuar në lidhje me provat dhe faktet që disponon opozita në lidhje me atë që ndodhi në 25 prill. Më tepër, këtë kryartikull e keni në faqen 3 të gazetës Mapo. Histori suksesi u përzgjodh nga Cisco e Eris Bleta të rive, mos hiqni dorë nga ëndrat. Në faqen 14. Integrimi, Heiko Maas, nuk e ndajmë Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut. Gjermania garanton mbështetje për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Kjo u tha në takimin e ministrave të jashtëm Heiko Maas dhe Bujar Osmani në Berlin, në faqen 4. Dita e lirisë së shtypit, në Shqipëri ulet numri i medjave por rritet i gazetarëve. Liria e medias në Shqipëri ka psuar regres. Sipas Freedom House, Shqipëria ra në nivelin e 8 viteve më parë për çështjet e demokracisë dhe medias pavarur. Shtohen pa ditë në gjykata për gazetarët, në faqen 2 të gazetës Mapo. Nga rubrika ekonomi, turizmi dhe shërbimet, pagat e ulta i mbajnë larg punojësit e kualifikuar nga hotelet shqiptare, në faqen 9. Kurse në faqen 11, mbështetja, bashkimi europian miliarda për të dalë nga kriza e koronës. Socialistët kërkojnë shkarkimin e presidentit për shkeljet kushtetutës. Shashka e PS-s. Deputetet socialistë zyrtarizuan në kuvend kërkesën për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, një kërkesë që kreu i shtetit, e cilësoj shashk që kërkon të largoj vëmendjen nga krimi zgjedhor. Në faqen 4. Nga kriminaliteti, në faqen 5, nga Sofia Te Gjuvani, 20 të ekzekutuar në 4 muaj, 7 vrasje me pagesë, në faqen 5. Komentin Europa dhe lufta për lirinë e shtypit e sjell Barbara Vesel në faqen 6. Kurse profesor Artan Fuga sjell opinionin magjia e daljes së votave nga kutia, Adami dhe Havaja. Këto ishin edhe artikujt kryesor duke shtuar këtu edhe karikaturën e Bujar Kapexhiut e rubrika ti ngërç titulluar pas fitores. Kështu kemi përfunduar për artikujt e gazetës Mapo dhe kalojmë tek Gazeta Telegraf, që për kry artikull sot ka në 5 vite shqiptarët zorën jeshtë vendit 2 miliard euro. Instat, shpenzimet e shqiptarëve për blerjen e pronave jashtë vendit, por rriten me shpejtësi vit pas viti dhe fitimet realizuara brenda vendit, po transferohen pa kaluar në filtrin e verifikimit pastrimit parave. Vetëm gjatë 2020-s u raportuan se e nxjerr jashtë vendit 566 milion euro dhe në 20 vitet e fundit shuma rrin në 4 miliard euro. Ja shifrat e detajuara. Kryartikull ky që e gjeni në faqen 11 gazetës Telegraf. Akademik Artan Fuga, seancat e këtij kuvendi është një turp i papar. Karagjoslluk mediokër nuk mund të mbajë sovranitetin tonë. Në faqen 5. Kandidati për deputet Gjergj Thanasi, letër ambasadores Kim. Vajzat e mia del se kanë votuar në 25 prill, ndërkohë që janë në Gjermani dhe Itali. Në faqen 7. Presidenti Republikës Ilir Meta, kërkes kompanisë celulare ON, presim informacion për mesazhet fyese që u dërguan nga ju. Në faqen 5. Nisma e re e rilindjes, profesor Kristaq Kume, vendimi për shkakimin e kreut të shtetit është politik, jo i mbushtetur të kushtetuta. Fatos Lubonja, vëmendje kryesore duhet të jetë tek hapja kutive dhe mënyra se si u ble vota më 25 prill. Në faqen 3,
2024. Nga politika e ditës, Edi Paloka, nuk do t'i njohim zgjedhjet, janë të manipuluar. Erisa Gjigjo, ja videoja si u vodhën votat në KZAZ në Tiranë. Lefter Maliqi, të ngrihet populli për zgjedhjet parakoshme në faqen 2. Rubrika sociale dhe ekonomi, 37% e shqiptarëve marrin borxh për të ushqyer. Kontrolli i lartë i shtetit, 700 milion euro abuzime nga administrata në 2020-ën. Borxhi që do fundos ekonomi në mandatin e tretë, të gjithë këto artikuj nga rubrika sociale dhe ekonomi gjeni në faqet 10, 11 dhe 18. Në foton kryesore, Freedom House, zëri Amerikës, liria e medias në Shqipëri pësoj regres. Përfaqësues të qarqeve akademike analizojnë raportin më të fundit të Freedom House. Pushteti shfrytëzoi krizat për të shantazhuar gazetarët, ndërsa kryeministri tensionoi marrëdhëniet me gazetarët, duke shtuar paditë në gjykata ndaj mediave që janë kritike me qeverinë. Ky artikull është në faqen 6. Si gjithmonë nga rubrika Mozaik dhe Aktualitet gazetës Telegraf, Dimitri Gjoka janë bresat që jetova me piromanin në regjinë e komedisë Njeriu që pavdekin me sy. Në faqen 14 dhe 15. Me Mush Habilaj, Kina na dhuroi 17.5 miliard dolar armatime, ja shifrat e frikshme të gatishmërisë ushtrisor në vitet 1980. Në faqen 18 dhe 20. Zgjedhjet mbaruan, qeveria heq karantinën e migrantëve. Mojsi Dalipi, mbreti i golave Blu Dinamos, Ilir Pernaska, në faqen 22. Andrzej Duda, presidenti i Republikës së Polonisë, sjell opinionin kushtetuta krenaria e Republikës, në faqen 16. Taulan Dedja, ish deputeti i Partisë Socialiste, sjell komendin jo regjimit ambasadorëve, në faqen 4. Ishte gjithçka nga artikujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf, edhe e kalojmë tek gazeta Sot. Ky artikull ka meta shkarkohet brenda 8 korrikut. Partia Socialiste dërzon kërkesën në kuvend, ja rruga që do ndiqet dhe strategjia me plotësimin e kushtetuesës, në faqen 2 edhe 3. Zbardhet dosja me 41 faqe e PS-s kundër Ilir Metës nga nxitja e vrasjes në Elbasan, te thirrjet për dhunë dhe përplasjet me jurikim. Humbja në zgjedhje, Basha paralajmëron divorcin me kryemadhin dhe fut në skaner deputetët. Krerët e degëve val kritikash për aleancën me LSI-n, në faqen 5. Një zyrtar e lartë pastroi para përmes lidhjeve politike. Ja skema që ndoqi dhe si pushtetarët bashkëpunojnë me krimin, zbardhet raporti. Në faqen 7. Vendi drejt zgjedhjeve vendore në tetor, 4 bashki pa drejtues. Nga roli i kushtetuses te marrveshja Rama Basha, në faqen 8. Kuvendi rinis punimet pas zgjedhjeve, majoranca vullosot pezullimin e vetingut në polici. Bie dekreti i presidentit. Në faqen 10. Koka dhe Nacho, kryemadhi na anashkaloi. Në mbledhje diskutoi për parfumeri dhe jo për rolin e LSI-s. Meta po sillet si Berisha. Në faqen 4 të gazetës Sot. 25 prilli shkrin partitë e vogla, nuk krijojnë dot grupe parlamentare dhe rrezikojnë të mbetet pa seli. Ja si dolën me numër minimal votash, në faqen 9. Teatri Shëtitës për fëmijë nisë udhëtimin premiera e re Aladin në 8 dhe 9 maj në Teatrin Veror të Universitetit të Arteve, në faqen 19. Komentet dhe analizat e gazetës Sot, i sjell Pandeli Bardhi, të bashkohemi rreth përçarësit drejt fitores me humbës profesionist, në faqen 16. Artan Duka, opinionin e tij titullon humbje me faqe të bardhë, po në faqen 16, dhe Ramazan Sherja, ato që e ke mundur 3 herë, mund ta mundësh për herë, në faqen 17. Dhe nga faqja e fundit e gazetës Sot, futboll, Conte, elogjej Interit për titullin.
por e ardhmja e tij në krye të zi kaltërve e paqartë. Trajneri ka vlerësuar me notë maksimale shpirtin e grupit dhe aftësinë e Interit për të lënë pas krave dështimet në Europë. Ardhmja e Contes ende e pasigurt, përgatitur nga Adriatic Balla. Sarri arrin marrëveshje dyvjeçare me Romën, zyrtarizimi së shpejti. Champions Mbappé gati për duelin me City-n. Zbulohet 11-ja e Paris Saint-Germainit. Mbrojtësi Varane dëmtohet, humbet duelin e kthimit me Chelsea. Deklarata Laporta. Kam ende besim tek skuadra e duam titullin. Vendimi, finalja Europa League do të luhet me tifozë. Ky është edhe artikulli i fundit i gazetës sot dhe kalojmë pa humbur kohë tek një blok i shkurtur publicitar. Rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në studion e televizionit Belsh TV për të vazhduar me emisionin Mirëmëngjes Dumre, leximin e artikujve kryesorë këtë radhë të gazetës shqiptare. Sot kjo gazetë ka si kryeartikull javën e ardhshme Basha do zhvilloj tur në Shqipëri për të mbledhur provat e manipulimit. Basha. Nuk do t'i njohim zgjedhjet, betejë do të vazhdoj deri në fitore. Kreu i Partisë Demokratike evidentoni çdo parregullsi që ka pasur gjatë procesit 25 prillit. Ivi Kaso rendit zonat me shkelje më të mëdha zgjedhore. Besojmë se disa kuti do të rinumërohen. Nisma shkelje flagrante kushtetuses. PS-m mbledh 50 firma për shkarkimin e Metës, presidenti Shashka të hetohet krimi zgjedhor. Meta 25 prilli asgjë s'ka përfunduar, të përqendrohemi në mbylljen e procesit. Ky artikull është i përgatitur nga Valentina Madani dhe është në faqen 2 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës për sot të kësaj gazete sjell dhe Hapkola, 25 prilli si pengimi ndryshimit, jo humbje opozitës. Në faqen 20. Kurse Fatos Çoçoli opinionin e ditës e titullon Spaku që duam, në faqen 21. Rëfimi trisht, zhdukja e kuzhinjerit e ëma iku në miting me tuta të grisura e 300 lek në xhep, në faqen 8. Raporti i kontrollit lartë shtetit, 711.8 milion euro dëm buxhetit nga institucionet në 2020, në faqen 12. Vion vaksinimi masiv, Manastirliu këtë javë mbërrin mbi 11.000 vaksina Pfizer, objektivi i ri 1 milion vaksinime, në faqen 10 dhe 11. Dokumentet ishtë përndjekurit lista e re me emrat e 10.000 përfitusve, në faqen 16 dhe 18, dhe përfitusit në gjithë vendit ja procedura e pagesës me leg dhe bono, Agjencia Kadastrës. 1.206 pronarë që duhet të paguajnë tokën. Pas pagesës, ju pa iseni me certifikatën përfundimtare të pronësisë, në faqen 22 edhe 23. Vizita, rindërtimi, Rama dhe Soreka në Krujë, së shpeti nisim projektet për kulturën, në faqen 4. Këto ishin artikujt kryesorë të gazetës shqiptare për sot, edhe kalojmë tek gazeta Standard, që për kërë artikull sot ka masakra zgjedhore e 25 prillit. Partia Demokratike gati të mos një zgjedhjet pas takimit me shefen e Odhir. Basha zbardh qëndrimin me krerët e degve. Dokumentoni manipulimin. Në faqen 3 është ky kërë artikull. Dita e lirisë shtypit, presidenti, shumica e medjave shqiptare në censurën e qeverisë dhe kontrolin e oligarkisë. Në faqen 4. Opinion, diktatura më e rrezikshme është ajo që paraqitet me maskën e demokracisë, si përgatitur nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zyrit të Amerikës për Euroazin. Në faqen 12. Visazhiti, nga persekutimi në liri në parlament, përgatitur nga Sebastiano Grasso, në faqet 14 edhe 15. Shëndeti për gazetën Standard, Limontosi së mundjet që kuron, si e mbron zemrën vajullirit, në faqen 10, edhe limoni dhe gjengjefili, ja se çfarë kurojnë kombinimi tyre në faqen 11. Nga marrëdhënie Kosovë-Serbi, ndryshimi kufive dhe vërteta,
Kush gënjen, kryeministri Rama apo Der Standard? Në rubrika politik në faqen 7, po nga kjo rubrik në faqen 4, SMS-t fyese ndaj qytetarëve me ta kërkesë kompanisë. U dërguan nga qendra juaj mesazheve, presim informacione. Agitacione propagandë, dosja Kokomani, Nesho dhe Trifon Xhaxhika, ende të pagjetur nga familja, nga rubrika dosier në faqen 13. I shkaktuar nga institucionet shtetërore, raporti tronditës si kontrollit lartë shtetit. Në vitin e pandemisë, 712 milion euro dëme në buxhetin e shtetit. Në faqen 2. Beteja vazhdon, faktoi manipulimin në faqen 3, Xhixho, ditët në vijim, fakte tronditëse që hedhin dritë mbi masakrën elektorale të 25 prillit. Këto ishin artikujt kryesorë të gazetës Standard, dhe ne kalojmë për të lexuar artikujt kryesor të faqes parë të gazetës Liberale. Kjo për kryartikull sot ka deja vu e shkarkimit. Edhe një herë për shkarkimin e presidentit Meta. 2 vjet pas kërkesës parë, majoranca u kthehet edhe një herë argumenteve se kreu i shtetit ka shkelur rënd kushtetutën. Shkas për këtë, janë bërë deklaratat e Metës që kanë nxitur ndasi dhe dhunë mes militantëve deri në vetgjyqësi. Në faqe 2 dhe 3. Nga faqe a fundit e kse gazete, universitetet amerikane ka nevoj për ndim, por Biden mund të mos jetë në gjendje të aboj. Nga Antoni Karnevale në Universitetin e Georgetownit. Kryetari i Partisë Demokratike ka thënë se PS-ja ka përdorur dhe institucionet shtetërore për të manipuluar zgjedhjet. Basha me krerët e degëve, Partia Demokratike nuk i njeh zgjedhjet. Në faqet 5. Liria medias në rënje shtohen pa ditë në gjykatë në gazetarëve. Gazetarëve ju deshtë përballen me realitetin e vështirë që prodhuan 2 krizat e një pasnjëshme. Në faqen 4. Unioni Gazetarëve Shqiptarë thot për zërin e Amerikës se janë shtuar pa ditë në gjykatë në gazetarëve. Ata zhvilluan një betejë me qeverin kundur paketës antishpifje, që nëse miratohej do të ishte asgjësuese për median, thonë analistët. Më tej pra këtë artikull e gjeni në faqen 4. Ministri Gjerman Mas nuk e ndajmë Shqiprin nga Maqedonia Veriut. Editorialin Evropa dhe lufta për lirinë e shtypit e sjell Barbara Vesel në faqen 7. Kurse Blendi Lami, komentin e tij e titullon Rama, fushata dhe politika jashtme në faqen 6. Këto ishin dhe artikujt kryesor të gazetës e Liberale, gjithmonë nga faqja e parë e saj, dhe kalojmë tek gazeta Tema, që për kryartikull sot ka Lulzim Basha që punoi që në 2018-ën për shmangin e dorheqjes pas humbjes nis një tur në rrethe. Partia Demokratike drejt mos njohes së zgjedhjeve të 25 prillit, në faqen 4 edhe 5. Mediat greke, Edi Rama, turkofili Tinzar në veri perëndim të Greqisë, në faqen 12 dhe 13. Nga antena brenda familjes, Blushi i Metës denoncon gazetarët në ditën e lirisë së medias. Mosnjohja e zgjedhjeve dhe amullia e PD-s me faktet, aleatët qëndrimi për mandatet, në faqen 6 edhe 7. Merobaze, mbështetja shkarkimit i Ilir Metës është test edhe për Lulzim Bashën, në faqen 8. Frokqupi, sjell opinionin, para Metës ishte Omar al-Bashir, në faqen 8. Dritan Hila, një mësim për Bashën dhe rishtarë të ofertave dhe 25 prillit në faqen 9. Dhe Pajtim Bello, 2 reshta si për 1001-shit, në faqen 9. Dorzohet akt akuza për shkarkimin e Ilir Metës, 41 faqe e argumentim për shkelje të rënd kushtetutës nga presidenti që quan deri në vrasje, në faqen 3. U grind me taksistin në Tiran për trafikun, a e zbret nga makina, klienti kalzon kompanin për humbje kohë, në faqen 6. Dëshmia e rallë ish pjestarit të grupit terrorist, kur Kadrias Biu raportoi në mbledhin e byros, duke thënë se ka njërës që duan të vrasin u dhejsin kryesor të partis Enveri i tha, po se çfarë i tha gjeni në faqen 10 edhe 11 të kësaj gazete.
Këtu kemi përfunduar dhe artikullin e fundit të gazetës Tema për sot edhe kalojmë tek një blok i shkurtër publicitar. Rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish në studion e televizionit Belgj TV për të vazhduar më tej me shfletimin dhe leximin e artikujve kryesor të gazetës Koha Jonë këtë radhë. Kryeartikulli i kësaj gazete për sot është rinumërim dhe ndëshkim për grabitjen e zgjedhjeve. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të kërkojnë rinumërim të votave në disa zona zgjedhore. Vendimi vjen pas parregullësive flagrante që janë vënë re në shpalljen e rezultatit paraprak të zgjedhjeve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dy partitë kryesore të opozitës janë duke hartuar dosje voluminoze për gjithë shkeljet e rënda ligjore, ku veç rinumërimit janë bërë dhe një sër padish penale ndaj PS-s dhe zyrtarëve të saj për blerjet votave dhe shkatërrim të procesit zgjedhor. Në faqen 3. Zëvendës kryetaria e LSI-s Erisa Xhixho tha dje për mediat e LSI-s se LSI, falni, ka faktet shumë të asesi Partia Socialiste i ka tjetërsuar votat tona dhe kërkojnë që të rinumërohen të gjitha votat e shpallura të pavlefshme nga komisionerët e Edi Ramës. Janë 10 mandate deputetit të tjetërsuara nga kjo skemë mafioze. Në faqen 3, në foton kryesore, Agron Gjekmarkaj, zgjedhjet e 25 prillit më të trukuarat në histori. Shteti, rilindja e të fortët vepruan si struktura mafioze. Në faqen 8, SMS-t e reme nga numri kreut shtetit. Teddy Blushi, kërkes kompanisë telefonike, mesajet u dërguan nga qendra One Telecommunication. Në faqen 9. Takimi në PD, Luzim Basha, nuk mund të njohim një proces zgjedhor si ai 25 prillit. Në faqen 5. Denoncimi i Partisë Demokratike, Belind Kliçi. Balluku ka përdorur legalizimin për vota. Spak hesht për krimet elektorale. Në faqen 6. Ish-ministri Ylli Manjani pyet deputetet e PS-s. Cilin nen të kushtetutës ka shkelur presidenti? Në faqen 8. Komisioni hetimor i Partisë Socialiste, presidenti Meta, mos u merrni me shashka, por me krimet zgjedhore. Asgjë s'ka përfunduar. Në faqen 9. Deputeti Lefter Maliqi thirrri opozitës për zgjedhjet parakoshme. Rama nuk ikën pa revolucion. Në faqen 4. Si gjithmonë, historiku i gazetës Koha Jonë, rubrika shkrimet më të mira në 30 vitet kësaj gazete. Botuar më 20 gusht 2001, analiza e antarit të gjukatës kushtetuse, Sokol Sadushi, procesi zgjedhore dhe gjukata kushtetuse. Botuar më 2 shtator 2001-shit, nga Nasho Jurgaci, Faikonica, portreti një aristokrati, publicist i shquar shqiptar, par nga një gazetar amerikan. Dhe botuar më 3 shtator 2001-shit, profesor doktor Gjelal Gjeçovi, kundër fakteve të kolegut amerikan në librin Shqipëria gjatë luftës, 1939-45. Të gjithë këto artikuj nga historiku i gazetës Koha Jonë gjeni në faqet 10 dhe 13. E këtu kemi përfunduar artikujt kryesor të gazetës Koha Jonë dhe kalojmë tek gazeta Dita. Me kryeartikullin e përgatitur nga Bedri Islami, shashka apo shkarkim? A është këtë herë serioze nisma e heqjes e Ilir Metës nga presidenca? Apo të ndodhë sërish loja e vjetër e gjëmimit pa hedhur një pikëshi, Edorama, Basha apo Amerikanët? Hera e dytë, a do e çojë kjo shumicë parlamentare betejën e saj deri në fund duke shkarkuar presidentin e Republikës, apo si dhe herën e parë do të gjendet një precedent juridik për të lënë gjithçka në gjysmën të rrugës? Në faqen 2 edhe 3. A do t'i njohë Partia Demokratike zgjedhjet? Çfarë u diskutua dje në Shqup? Mosnjohja e zgjedhjeve dhe amullia e PD-s në raport me faktet, aleatët dhe qëndrimi për mandatet. Cili do të jetë qëndrimi i opozitës me parlamentin e ri në faqen 8? Më në brendësi, në faqen 9 dhe 18, si mund të lirohet me kusht Thaçi dhe ish krer të UÇK-s, ja opsionet, dhe Andrej Duda, presidenti i Polonis, 230 vjetori kushtetutës polake të parës në Evropë. Në faqen 18.
Nga gara, formula përfituesit të rinj në Fakultetin e Arkitekturës dhe Urbanistikës, kuotat e reja në faqen 14. Këtu kemi përfunduar artikujt kryesor të gazetës Dita dhe kalojmë të gazeta Fjala, që për kërë artikull sotëm ka 50 firma deputetësh, arsyet për shkarkimin e Ilirmetës nga preheja e sfurqeve tek sulmi ndajkim. 50 deputetë Partisë Socialiste kanë firmosur për të shkarkuar presidentin e Republikës Ilir Meta, me arsyetimin se ka bërë thirrje antikushtetuese për dhunë dhe sulm verbal ndaj përfaqësuesve diplomatik. Ja kush janë pikat që PS motivon kërkesën për shkarkimin. Meta është shashkë për të shkëputur vëmendjen nga procesi i zgjedhjeve. Ky artikull është në faqen 2 të gazetës Fjala. Personazh SBA u përzgjodh nga Cisco e riz bleta të rinjve, mos i hiqni dorë nga ëndrrat, në faqen 6 përgatitur nga Anisa Braho. Analizën nga Eduard Gjokutaj pak mund të ndryshoj pa një reform të re të thellë politike në faqen 7. Nga pandemia, drejt 1 milion të vaksinuar, vinë dhe 11.700 doza Pfizer, në faqen 6. Edhe 7. Suplementi histori i gazetës Fjala për sot, dëshmorët e luftës së dytë botërore, shifrat që nuk gjejnë qetësi, përgatitur nga Leonard Veizi. Tito, një legjendë jugoslave? Të dy këto nga suplementi histori këto artikuj gjenin faqen 9 edhe 11. Heiko Maas, nuk e ndajmë Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut, kështu thotë ministri i jashtëm i Gjermanisë. Në faqen 5. Shënimin e ditës sot për gazetën Fjala e sjell Sebi Alla, titulluar Shkarkimi i Metës, një emet mentaliteti. Kështu kemi përfunduar dhe artikujt e gazetës Fjala dhe kalojmë te gazeta e fundit për sot, Panorama Sport. Për kur artikull saj ka Vllaznia dhe Teuta një barazim me Kunja. Balans totale në duele direkte, por nëse e mbyllin me pikë barabarta, festojnë Shkodranët. Martini, Bërdari që është mësuar me fatin në shtesë, dua vert kuqe në faqen 4 dhe 5. Në foton kryesore, Partizani Apollonia 1-0, Asani feston golin e fitores. Parti Asani bën ligjin, Demi tani s'duhet ta lëshojmë krehu. Jasiri, jemi ekipi më i mirë e meritojmë vendin e parë në faqet 2 edhe 3 të gazetës Panorama. Kurbinasit sfalin, Lushkja vishet si bomber, Laçi dhe Kuksin në faqen 8. Kapiteni, Basti i Meksit, Skënderbeu mbijeton dhe Merkupën në faqen 7. Kalendari javës së 31, po në faqen 7, dhe Dinamo, Gjigjua akuzon për racizm. Marku më prishi festën në faqen 10. Problemet në sulm pas Kukës dhe Gjatës në nënvëzhgimin dhe braziliani që ishte te demat. Tirana, Melo në orbitën e bardhe bluve në faqen 6 edhe 7. Administratori Dranga ja plani për Egnatia në superiore në faqen 9. Në Prag, Chelsea Real, misioni final, një mal me dyshime për Zinedine Zidane. Në faqen 16 dhe 17, në faqen 20, më falni. Në faqen 16 dhe 17, Milani zbulohet oferta e çmendur, Juve 85 milion donarumës. Në faqen 12 dhe 15, nga De Paul te Dzeko synimet për Champions. Conte, Messi i trajnerëve, Marota, duam që të qëndroj. Faqen 15. Interi kampion, Lukaku hak merret kundër Ibrës, për ulju mbretit, po në faqen 15. Dhe artikulli i fundit për sot, gjysmë finalja, sot në orën 21, Guardiola, presion Paris Saint-Germainit, dal garant, City në finale, në faqen 18 dhe 19. E me këte garanci të Guardiolës, kemi përfunduar dhe artikullin e fundit të gazetës Panorama Sport, duke shënuar edhe për sot mbarimin e emisionit Mirëmëngjes Dumre. Nga unë Ismail Çala, në emër stafit televizionit Bersh TV, duke ju falenderuar për vëmendjen, ju urojmë një ditë të mbarë dhe të qetë.
Ritakohemi nesër në të njëjtën orë, deri atëherë, kalofshi mirë.